Ju përshëndes të gjithë dhe mirë se vini në Sport News edhe për ditën e sotme. Derbi i kryeqytetit rezultoi një sfidë bukur me një futboll të luftuar, me raste për shënim. Në fund festojnë të kusht, fal një goli të shënuar nga Giuliano Scucca. Demat rikthehen më në fund tek suksesi, ndërsa fitoria ndaj rivalëve të përjetshëm vlen më shumë se sa 3 pikët pasi shkëputen të vetëm në krye, plus 4 pikë në raport me Tiranën. Dy Kallaku, një Beiraçe, 3 Patrik dhe një Limaj dhe Niqi. 6 ndeshje radhazi pa fitore në derbi ishte një përjetësi në kampin e Kuq. Partizani rikthehet më në fund të shijojë një sukses për Ball Tiranës. Për herë të parë festojnë dhe në Air Albania. Këtë e bëjnë në derbin e dytë sezonal, në ndeshjen e fundit për këtë vit. Demat kanë më shumë se një arsye për të festuar pas këtij suksesi. Jo vetëm shija që të dhuron një fitore për ballë rivalëve të përjetshëm, por kjo ishte një goditje e fortë që i dhan rivalët e tyre më të madh në garën për titullin kampion. Goli i Scuccës pa diskutim që vlen më shumë se sa 3 pikë, pasi Partizani thellon dhe më shumë diferencë me Tiranën. Të kushtet mbyllin vitin në krye plus 4 pikë në raport me Bardhë Blut. Kjo fitore përforcon dhe më shumë statusin e tyre si favoritë kryesor për të fituar titullin kampion, ndërsa shërben shumë dhe trajnerit Kolela, me italianin që gjithashtu përforcon pozicionin e tij në krye të Partizanit.